Krejoj Komisionit Sigurisë vini ti ish Ministrë Ekonomia këtu, për çfarë u pyeti Spaku për dosjen Çezdia? E një pas keni informacion. Po e përgjigjet si kemi? Sigurisht që nuk do doja të isha sot këtu, për shkak të marrëdhënies mia me publikun. Fakti që jam sot këtu, skeptikët apo ziliqarët do të merrin baltë, apo të qëllojnë me gure, si kam marrëdhënies me ata, i kam me qytetarët. Unë jam thirrur për të deklaruar në lidhje me çështje penale që ka të bëjë me kompaninë ÇEZ në Shqipëri. Sigurisht në atë kohë kam bërë një qëndrim korrekt dhe ligjor dhe unë kam folur me letra, s'kam folur me heshtje. Fakti që në atë kohë për shkak të abuzimeve që bënte kjo kompani me qytetarët apo dhe me interesat e shtetit, kam dyshuar ligjin për energjinë elektrike, duke nxjerrë jashtë sistemit të energjisë elektrike disa kompani të mëdha në atë kohë që kishin gati 20% të tregut të ÇEZ-it dhe kjo kompani e kishte më të lehtë të faturonte dhe të komunikonte me këta sa me qytetarë për të bërë investime të shtetit. Ky fakt i kurseu buxhetin e shtetit rreth 40 milion euro në atë kohë, nxorin këto kompani në treg të lirë dhe sigurisht që ata që notonin ujra të turbuza në atë kohë dhe spekulonin, morë një përgjigje që mbas miratimit të këtij ligji, ish drejtori i ÇEZ-it në atë kohë, për mbas rreth një muaj, në mos gaboj, është karkuar nga detyra, gjithashtu dhe një emër tjetër i asaj kohe, që ka qenë Kastriot Ismaila, që kishte një marrëdhënie me kompaninë ÇEZ, po jashtë të funksionit dhe vullnetit të Ministrisë Ekonomisë që kishte 24% të aksionit, ju ndërprerë kontrata dhe besoj që miratimi i ligjit dhe qëndrimi im në interesin publik ka folur për gjithë shka në atë kohë. Këto ishën dhe deklarimet që dhash në lidhe me të qështë. Ju pyetëm për ish presidentin Mera ose ish shefin të uaj politikat të kohë? Pyetëm për kompaninë ÇEZ dhe dhash ato deklarime, pjesa tjetër pastaj unë besoj që ju e keni informacion në durë, jeni trava para nesh, fakti që erdha këtu jeni trava. Sigurisht kam punuar vetë në këto institucione, i besoj këti institucioni, pavarësisht unë nuk besoj që asë institucion nuk është i përsosur, ka nevoj që në rrugë si për të kualidoj shënjesin e vetë. Sigurisht që të të mbështes, e kam mbështes dhe të mbështes të gjitha apat. Është një institucion i domozoshëm, si që janë gjithë institucionet e tjera në Shqipëri. Së rra parë që tjera është një për këtë që është e zëtë i në qa? Po do të kështë marrë vesh. Falinderdhe ju. Ishte ky komunikimi i drejtë për drejtë.